Agjencia e Parqeve dhe Rekreacionit ka realizuar së fundmi një tender që ngre hije dyshimi për mënyrën se si është përzgjedhur fituesi. Referuar të dhënave të publikuara në Agjencinë e Prokurimeve Publike, institucioni në varësinë e Bashkisë Tiranë dhe i drejtuar nga Erinda Fino, edhe në këtë rast të rezulton të ketë bërë një prokurim pa konkurencë. Për pastrimin e basenit të liqeneve në Parqe me fond limit 18.1 milion lekë, pjesëmarrësja e vetme rezulton kompania Naim 2020 SHPK. Ky subjekt ka arritur kështu të siguroj kontratën me vlerën e paraqitur prej 18 milion lekësh, pra një diferencë shumë e vogël nga ajo që kishte parashikuar agjencia e Erinda Finos. Përveç mungesës së konkurencës, mësohet se firma fituese ka shtuar në aktivitetin e saj pastrimin e mbetjeve në liqene vetëm 4 ditë para hapjes së tenderit nga bashkia. Fakt ky që ngrejt dyshime për fitues të paracaktuar, referuar dokumentacionit në qendrën kombëtare të biznesit, subjekti Naim 2020 në administrimin dhe pronsin e Naim Koçit e ka shtuar në aktivitetin e ti grumbullimi dhe pastrimi mbetjeve në dete, liqene dhe lumej në datën 4 mars të viti 2021. Ndërko që tenderi rezulton të jetë hapur në datën 8 mars, pra 4 ditë më pas, kjo është një tjetër rast që agjencia në ndrejtimin e Erinda Finos ka nënshkruar pagar. Vetëm pak ditë më parë në garën për blerjen e tapetit të barit artificial, mori pjesë vetëm biznesi familjar i ish-kryetarit të bashkisë Vor, Agim Kajmaku, e arriti kështu në mënyrë automatike të shpallet dhe fituesi. Këto procedura vazhdimisht janë ngritur si shqetësim jo vetëm në media, por edhe janë kritikuar nga institucionet monitoruese. Megjithatë, ende nuk ka nisur ndonjë hetim apo verifikim as nga KLSH, as nga SPAK.